Good morning, good afternoon, or good evening, everyone, wherever you are. Mirëmëngjes, mirdita, ose mirëmbrëma, gjithve, ku do që jeni. My name is Ana. I am from Albania, but I live in Australia. Emri im është Ana, jam nga Shqipëria, por jetoj në Australi. This is my friend Bruce, and I have known Bruce for about 14 years. Ky është miku im Bruce, e kam njohur Bruce për rreth 14 vjet. Today we are going to talk about lots of things, but one of the things that we are going to talk about is going to be a very sensitive topic, which we are going to reveal very soon. Sot do flasim për një temë shumë sensitive, ndjeshme. Do flasim edhe për gjëra të tjera, por do ta shfaqim këtë temë pas pak. Anyway, I would like you, Bruce, please, if you can introduce yourself and if you want to say something to our people that are watching right now. Po ftoj Bruce që të thojnë diçka që atyre njerëzve që po shohin në këto momente. Up to you. Hello to everybody, and Anna, it's great to be talking with you today as well. Përshëndetje gjithëve, edhe Ana është sa kënaqësi që të flas sot me të gjithë. It's great having known someone like you for 14 years, but of course I've known your husband for over 25 years. Ka qenë e mrekullueshme që të kam njohur ty për 14 vjet, domethënë po më thot mu, por kam njohur bashkëshortin tënd për rreth 20 sa vjet, më shumë se 20 vite. Over to you. Thank you, Bruce. Thank you so much. Faleminderit. So we've got a very sensitive topic, like I said before, a topic that it's not spoken very much. We have ne kemi një temë shumë të ndjeshme që nuk flitet shumë në përbot. Actually, this is a topic that we hardly speak in Albania about it. Since I'm from Albania, I'm going to mention my country, but I know that many places in the world, in Europe, they struggle with situations like this. Do me thënë të flasim për një temë shumë ndjeshme që nuk flitet shumë në përbot apo në Shqipëri, por do flasim sot edhe do kemi disa tema, do kemi në të ardhmen do flasim edhe më shumë. So this is not the last interview, this is the first interview. Kjo nuk është intervista e fundit, por është e para, because we are going to talk more about it, hopefully week by week or every fortnight, I'm not sure, we'll see. Shpresoj që të kemi më shumë se një intervistë, ndoshta çdo javë apo çdo 2 javë. Anyway, can I add, Anna, that sure. Our subject matter is not only not really spoken about in Albania or Europe, it's the same in Australia, where we're talking from now. And in my experience and different countries that I've been to, it's also not talked about really all over the world. Wow, thank you for saying that. So because I'm still learning so about you're Australia. Going to translate that for our friends? Yeah, yes, sure. Okay. Bruce thought që të them drejtën ky topik edhe kjo temë nuk ka shumë e folme në Europë, por as nuk është e folme as në Australi. Thank you for that, Bruce. Faleminderit, Bruce. Mirë, okay. Just wondering, Bruce, what's the topic about it? On po pyes Bruce, çfarë teme do flasim sot? Well, we're talking about abuse, specifically childhood abuse, and that sadly includes sexual abuse of children. Sot do flasim për abuzimin edhe është shumë e mërzitshme, me thënë e dhimbshme që me vërtet do flasim për abuzimin e fëmijëve seksualisht që ndodh kudo.
It's something that happens all around the world, in every country, rich, poor, and it happens to girls and boys. Thank you. Është diçka që ndodh kudo nëpër botë, në çdo vend, çdo shtet, edhe I ndodh fëmijëve, domethënë vajzave edhe djemve. Thank you. Faleminderit. Bruce, can you say faleminderit? It's in Albanian. What does that mean? Thank you. Oh, faleminderit? Oh, faleminderit. Very good. Very good. My first Albanian word. Amazing. Yeah. Thank you, faleminderit. Okay. As I said before, I am going to ask Bruce a few questions. And before I start with the first question, I'm going to translate this part. Do ta pyes Bruce rreth disa pyetjeve, por do më thënë thashta përkthej këtë para se të fillojmë. It is definitely challenging to talk about these subjects. Like we said before, it's not spoken to, but it's so important to talk about it. Ne, siç thamë më përpara, nuk flasim për tema tilla, por është shumë rëndësishme me fol. We can ask a question, why do we have to talk about it? Ne mund të bëjmë pyetjen pse mund flasim lidhje me këtë temë. I believe that people have gone through and they're looking for a way out. They're looking for healing. They're looking for restoration. And they finding hard to actually thrive in life. Unë mendoj që njerëzit e kanë shumë vështirë me vazhdu, edhe kur kur kanë përjetu këtë gjana. Por jena këto për m'ju mbështet juve edhe m'ju inkuraju juve. We are here to encourage and to support you. If you have gone through these things, or if someone close to you has gone through these things, ne jemi këtu për t'ju mbështet juve, për t'ju inkuraju, nëse ti ke shku nëpërmjet këtij udhimi ose dikush I afërt. You make a good point, Anna, about talking about it. People see psychologists and psychiatrists all over the world, and the purpose is to talk about things that they're needing help on or that they are struggling with. Thank you. Faleminderit. Shumë njerëz shkojnë për psikologa dhe duke u konsultuar me njerëzit edhe është shumë rëndësishme me njerëz profesionist lidhe me këtë gjë, është shumë rëndësishme që ata të shkojnë të flasin me dikë, mos I mojnë gjëna mëna vetes. Këtë është dëshmë të thënë. And of course, sexual abuse is a very serious topic. And sadly, it's one that people feel a high level of shame and they don't want to talk about it, but it's the very thing that they need to be able to talk about. Është shumë rëndësishme që njerëzit flasin rreth abuzimit seksual që kanë kalu. E dim se është shumë mund të njihen si turp, por është shumë rëndësishme që ata të flasin, të hapen, ndajnë çka kanë përjetuar. Actually, I'm glad you mentioned the shame word, because that's one of my first questions that I have for you, Bruce. Jam e kënaqshme që Bruce e përmeni fjalën turp, turpin që njerëzit ndjejnë kur kalojnë abuzim seksual, sepse kjo është një prej pyetjeve të mia për Bruce, lidhje me këtë temë. It's there in a big way, the shame that is. It's there in a, sorry, can you say it again, please? Shame is certainly there in a big way. Jo, yeah. Turpi është me vërtet gjë shumë e madhe edhe që njerëzit e kalojnë kur kalojnë abuzim seksual. And the thing about that is that if an adult is sexually abused, which does happen, there doesn't tend to be as much shame because the adult understands this was not their fault. They were attacked by somebody else. Thot që kur një I rritum ka kalu një abuzim seksual kur ka qenë I vogël, ato nëjnë turp, edhe kur nëjnë këtë turp,
nuk duhet ta ndejmë këtë turp, sepse ato janë sulmu për një personi tjetër më të rritum, nuk është faji tyne që kanë kalu këtë gjë. But we are talking more about childhood sexual abuse. And so a child doesn't understand that it was totally wrong what was done to them. They've got a lot of confusion and sadly, they have shame that should never be there. Po, thot që fëmijët kur kanë kalu abuzim seksual kur janë rrit, ato prap njën me turp, por ato nuk duhet njën me turp sepse pavarësisht se është një konfuzion, është një rrëmuj shumë e madhe me atyne, ato mund të njën sikur është faji tyne, por ato nuk duhet njën sikur është faji tyne, sepse nuk është faji tyne. If there is any shame, it should be against the abuser, the perpetrator. Nëse është ndonjë turp, duhet jetë kundra atyne që e kanë bërë këtë gjë, abuzuesit që e kanë bërë këtë gjë, këtë abuzim. Thank you, Bruce. Bruce, I appreciate that. Now this leads me to another question. Okay, so with just to say it like in one sentence, what is actually child sexual abuse? Sexual abuse is anything that anyone does to you sexually that is not of your choice, either because you were not able to make that choice or it was forced upon you. Unë pyeta Bruce qa do thot abuzimi seksual, edhe ai thot që abuzimi seksual është kur dikush ban diçka në trupin tënd seksualisht që nuk ka qenë zgjedhja jote. Në veçanërisht e fëmijët që është krejt e pa pranueshme. One of the lies that an abuser will say to a child victim is, you wanted this, you asked for it, therefore it wasn't abuse. But a child is incapable of making those informed decisions. Thot që një prej gjanave që abuzuesi i thot fëmijës është që ti deshte vet. Do të thënë nuk e lën me bën këtë zgjedhje, po I thot ty të pëlqeu kjo gjë, ti deshte vet mu përfshin këtë lloj si thuhet ngjarje. And that's not to say that the child actually said they wanted it. That's a lie that the abuser will actually say. Dhe e vërteta është që fëmia nuk deshti kurrë që të kalonte një periudhë të tillë, por është diçka që abuzuesi ja mush mendin fëmijës që po, ti deshte, edhe ti ishe gabim. Thank you for that. Does this mean that the child can actually be manipulated and being led to a point that this was okay, this is right, when actually it's not right? Does this manipulator, like you said, this person lies, obviously? Does it mean that the manipulator makes the child believe that it's not wrong and it's okay to do it? I'll translate it. I bën një pyetje shumë të fortë që mendon se do të thënë fëmijë si mushet mendje, do të thënë manipuluesi, abuzuesi, ja mush mendjen fëmijës dhe I thot, shife të shi, ti deshte vet, është do të thënë e ban fëmijën me menu që ishte zgjedhja e fëmijës, edhe ai deshti vet edhe ka shkuar në këtë pikë për shkak të fajit vet. A first short answer, absolutely yes. Një përgjigje e shkurt do thotë që manipuluesi po e ban këtë gjë. Sexual abuse is a crime of opportunity against the child. Abuzimi seksual është një krim seksual kundra një fëmije. If a child is vulnerable, an abuser sees that. Nëse një fëmijë është krejt I hapur kuptimin, I beson këtij personi, abuzuesi e shef këtë gjë. As you then said, the abuser will then say that this is a form of affection, there's nothing wrong, it's even good.
Very good point there. Pikë shumë e mirë atë. Nga njëherë, shpesh abuzuesi thot fëmis, jam të deshty, jam të afro, nuk është gabim, është mirë. And so the child is brainwashed to think that nothing is wrong. Edhe fëmia në atë moment është ju ka mush menja që do të thonë e ka besu këtë person, edhe ka thënë, nuk është gabim. Which is one of the reasons children will not tell their parents or other people. Edhe kjo është një prej arsyeve që fëmia nuk i tregon njerëzve të tjerë apo prindërve. Or they won't tell because they have been threatened. Ose nuk i tregon as kërkuj për shkak se ato kanë domethënë ky manipuluesi ose abuzuesi ju ka thënë do të bëj këtë, do të bëj atë, nëse ti tregon kuj. It's actually true, është e vërtet. Another question that I have for you, Bruce, is self-esteem. So, një pyetje që kam për Bruce, një pyetje tjetër është domethënë siguria në veten tënde. Right now we're talking about sexual abuse, but obviously people that are adults that have gone through sexual abuse are going to watch this. And by the way, this is warning that kids shouldn't be watching this. But what do you have to say to people that actually they have very low self-esteem? And like you said before, they haven't told anyone, they're struggling inside, they're depressed, they're going through lots of all these emotions, they can't go ahead in life. What do you have to say to these people that are really struggling and they have very low esteem? Is there hope for them? I'll translate this and I'll get back to you can answer. I bona një pyetje, domethënë për sigurinë që njerëzit e kanë humbur kur janë abuzuar seksualisht, kur kanë qenë vegjël, edhe kur janë rritë edhe ndoshta janë 30-40 vjeça. Çfarë ky Bruce ka më thënë, domethënë këto njerëzve që hala po e vujnë atë gjë edhe nuk ka tregu asnjë personi. A ka shpresë për këto persona që të hedhin përpara në jetë? Well, of course, many people can have different levels of low self-esteem for a variety of reasons. Shumë njerëz kanë me të vërtet pasigurinë veten e tyre, nuk besojnë të vetja për arsye ndryshme. But it is highly common and almost guaranteed that a sexual abuse survivor will also suffer with low self-esteem. Thota kjo mund të ndodhin edhe biles edhe personave që e kanë përjetu abuzimin seksual apo personat që e kanë bërë këtë gjë, kanë abuzuesat, domethënë ato mund të kenë pasiguri më në vetes tyre. It is also most certainly something that you can work on and get better at. Është diçka që mund të punosh në jetën tënde, në veten tënde dhe mund të përmirësohesh, të bëhesh më mirë lidhje me këtë gjë. And there are two key things that every survivor needs to hear. Janë dy pika kryesore që një që ka mbijetu abuzimin seksual, një person që ka mbijetu mund të mësojnë prej tyre. It was not your fault and recovery is possible. Nuk ishte faji yt, edhe përmirësimi është I mundshëm. Sorry, can you repeat it again? Not that I didn't understood, I translated, but I think it's important people hear that again because that's so important. Please. The two things that are most important for a survivor of sexual abuse to hear are dy pika kryesore që janë shumë të rëndësishme për ne që kanë mbijetu abuzimin seksual janë. It was not your fault and recovery is possible. Nuk ishte faji yt, edhe përmirësimi është I mundshëm. And through that, that's the journey to working through better self-confidence. Edhe nëpërmjet kësaj, nëse ti ke këto dy gjëra në mendjen tënde, është me të vërtetë të fillosh një udhtim duke punuar në konfidencën e sigurinë tënde. Along with, sadly, many other areas
in a victim's life that will have been affected. Edhe janë me abuzimin seksual janë shumë anë tjera në jetë që kanë, domethënë kanë niku, domethënë kjo situatë ka niku jetën e tonë. The thing about childhood sexual abuse is that the sex itself is only a part of the damage. There is a lot more damage done in other areas of life. Thot, do me thënë një prej gjërave kryesore që ndodh në abuzimin seksual është kur akti, do me thënë që është që ka ndodh, por nuk është vetëm akti seksual, por janë shumë gjëra tjera që vijnë, gjëra shumë negative që vijnë me këtë situatë që ka ndodh. Thank you, faleminderit. I do have another question for you. Last one, perhaps? Yes, last one. What do you have to say to people that they really struggle to open their hearts to actually get to know someone, to probably to have a future because of what they have gone through? Because you said before that the damage is big in many areas, emotional side, mental side. What do you have to say to these people that are really struggling to find someone to open their hearts because of what has been happening? And this is related to the self-esteem that we spoke about it, and they might think I'm not good enough and all that. But I'll leave it for you to answer and I'll translate it and then you can answer, please. I bona një pyetje shumë të rëndësishme, çka kemi u thënë njerëzve që e kanë shumë vështirë me hap zemrën e tyre për me njoft një person, ndoshta edhe me kalu jetën me atë person, për shkak se dami është i madh, që kur kanë qenë fëmijë, që kur janë abuzuar seksualisht. Çka ka Bruce, diçka më thon këtyre njerëzve që kanë kalu këtë gjë dhe nuk e hapin zemrën për mi besu kuj, ndoshta edhe me kalu jetën me një person që ndoshta do të ishte mirë për to që të martohen, ndoshta kanë dëshirë. That is a very real effect of abuse, and it's because of trust. Trust that was broken, trust that was betrayed. Wow, that's, yeah. Sorry, it's just so important that I'm really listening and I'm getting to know lots of things. Bruce thought që është, dhe me thana, abuzimi seksual që ka ndodh ka dëmtu besimin të çdo person që njeh. Edhe I thash me vërtet unë po mësoj shumë gjëra në lidhje gjatë kësaj interviste. And so, like any emotion, you cannot separate one part of an emotion from another, and trust in your entire life cannot be separated. Nuk mund ti ndash emocionet me njëra tjetrën, edhe ndoshta për të jetën tënde këto të më thënë mund të jenë vazhdueshme jetën tënde. Until you can work through your recovery process, that trust, it's linked to every other part of your life. Thotë që ai derisa ti të punosh në anën tënde emocionale, në anën, do të thënë sa të përmirësohesh, sa të fillosh më përmirëso, ai besim është ndërlidhur me çdo gjë tjetër negative. Edhe nuk e ka fjalën që nuk lën me hec përpara. But healing is possible. Por thotë shërimi është I mundshëm. Good. Well, this was our first interview regards to this subject, and I'm pretty sure there are more things that we are going to talk about it in upcoming interviews. Kjo është intervista e parë që kena bën lidhje me këtë temë, edhe jam e bindur që do kena më shumë intervista në të ardhmen. Edhe until then, I just wanted to let you guys know regards to contacting Bruce if you have any question, or if you need anything, or if you need advice. And I'm going to read the email address for you. I'm going to read it in English and then in Albanian. And nëse ke dëshirë me kontaktu Bruce dhe mi bëna një pyetje në lidhje me këtë temë,
unë po mund ta kontaktoni personalisht tek adresa e tij e emailit, edhe unë do lexoj në anglisht dhe pastaj në shqip. bc.grant67@gmail.com. This is in English. In Albanian, në shqip është bc.grant@gmail.com. Sounds a little bit the same, but a little bit different. Great. I just wanted to say thank you so much, Bruce, for sharing some really important key points for people that are really struggling because of their sexual abuse in their childhood. And if you want to say something to close this, you are very welcome. And disha vetësh me falenderoj Bruce për që ndau me ne zemrën e tij edhe ndau disa ide, disa gjëra dhe besoj se do të jemi për shërimin tan, për udhëtimin tan të shërimit lidhje me këtë udhëtim që po kalon. Well, thank you, Ana, to share these messages, this information that is important for any survivor to hear. Të falenderoj shumë, Ana, thotë që po ndajmë këtë informacion për çdo person që ka mbjetu abuzimin seksual, që t'i ndihmojnë ato. And I look forward to sharing more and helping more people. E thotë po përsepadorim që të ndajmë më shumë edhe të ndihmojmë më shumë njerëz. Thank you very much. See you all in the next interview. Faleminderit shumë. Shihemi përsëri në intervistën e ardhshme. Mirupafshim. Goodbye.